Më 27 dhe 28 maj 2021, Fakulteti i Biznesit të Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës zhvilloi konferencën ndërkombëtare shkencore me temë Ekonomia dhe Integrimi në Bashkimin Evropian, një aktivitet shkencor ky i përvitshëm dhe njëkohësisht aktiviteti më i rëndësishëm shkencor që universiteti zhvillon. Këtë vit, ky është edicioni i 11 i konferencës. Profesori asociuar doktor Shkëlqim Fortuzi, dekan i Fakultetit të Biznesit, u shpreh se kjo konferencë mundëson pasurimin me të tillë aktivitet shkencor këtë fakultet dhe universitetin në tërësi. Në fokus të kësaj javë fitimore shkencore, vend të rëndësishëm do të sejë konferenca 11 ndërkombëtare e Fakultetit të Biznesit me temë ekonomia dhe integrimi në bashkimin evropian. Gjithashtu, pjesë rëndësishme e këtij aktiviteti do të jenë edhe projekti peer-to-peer, ku nëpërmjet takimeve dhe marrëveshjeve që do bëhen me pjesëmarrësit nga vendet e ndryshme të Bashkimit Evropian dhe nga vendet e rajonit, do të mundësohet pasurimi i aktiviteteve kërkimore shkencore të Fakultetit të Biznesit. Sipas profesor doktor Fortuzit, në këtë konferencë u prezantuan 100 studime nga 180 autor dhe bashkautor të ndryshëm. Gjatë këtyre ditëve në konferencë do të marrin pjesë rreth 150 autor të ndryshëm nga vende të ndryshme të botës, si nga vendet e Bashkimit Evropian, ashtu dhe nga vendet të rajonit. Gjithashtu do të paraqiten rreth 100 punime të cilat janë fokusuar kryesisht në fusha të ndryshme të ekonomisë, si në turizëm, në marketing, në financë e tjerë. Ndikimi i pandemisë COVID-19 në ekonomi dhe temat të tjera të ditës kanë qenë në fokus të kësaj konference të këtij viti. Vend të rëndësishëm në punimet e paraqitura zënë në impakti negativ që ka dhënë pandemia COVID-19 në ekonomitë botërore dhe ekonominë shqiptare. Autorët nëpërmjet punimeve të tyre janë munduar të paraqesin problematikat që ka shkaktuar kjo pandemi, efektet negative, si dhe janë munduar të japin rrugët e zgjidhjes për kapërcimin e këtyre problemeve dhe këtyre vështirësive. Ne shpresojmë që këto punime dhe konkluzionet e nxjerra nëpërmjet këtyre punimeve të ndikojnë sado pak tek vendimarrja, qoftë tek bizneset, qoftë edhe tek qeveria, për të marrë konsiderat me qëllim eliminimin e këtyre pasojave negative dhe rikthimin e ekonomisë në ritme normale. Por t'ju përshtatur kushteve të sigurisë që pandemia e COVID-19 u imponua, dy sesione u zhvilluan në mjediset e kampusit të Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës në spital dhe 8 sesione u zhvilluan online me ndihmën e mjeteve të komunikimit elektronik.